Shërbimi Meteorologjik Ushtarak parashikon se ditën e sotme vendi do të ndikohet nga kushte relativisht të qëndrueshme, dhe pse pritet depërtimi gradual i masave ajrore të lagështa dhe të ftohta me origjinë veriperëndimore. Moti parashikohet fillimisht me kthjellime vranësira kalimtare, ndërsa duke nisur nga orët e para të pasdites dhe kryesisht orët e vona të mbrëmjes, shtim vranësirash deri të dendura. Këto vranësira do të shoqërohen me rreshtje shiu me intensitet të ulët dhe kryesisht mesatar me një pjesë të madhe të territorit. Në zonën e jugut, rreshtjet në periudha afatshkurtra me intensitet deri të larta në formën e rrepeshëve dhe stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Në relievet malore në lartësi mbi 700-800 metra, nisin rreshtjet e dëborës. Për ditën e diel mbi vendin ton, pritet kalimi një fronti të ftohtë atmosferik. Moti parashikohet me vranësira të dendura dhe rreshtje shiu me intensitet të ulët dhe kryesisht mesatar. Në relievet malore të vendit në lartësinë mbi 700 metra rreshtje dëbore me intensitet të ulët dhe mesatar. Në lartësitë më dha malore rreshtjet e dëborës me intensitet deri të lartë në formën e stuhive të dëborës.